kodi penal dënon rënd krimet seksuale, por gjykatësit duhet të japin dënimin maksimal, sidomos në rastet fatkeqe, kur abuzimi seksual me të mitur ndodh në bashkëpunim me dhun ose shantazh, çka i shkakton fëmijës së dëmtuar pasojat e rënda për shëndetin dhe të ardhmen. Duhet ndërhyrje urgjente në kodin e procedurës penale që përdhunusit e të miturve të mos përfitojnë nga gjykimi i shkurtuar që mund t'i ulë masën e dënimit deri në 1/3 e kohës. Si nën e dy fëmijëve të mitur, si deputete, si ministre, do angazhohem personalisht dhe urgjentisht për të mbështetur propozimin e shoqërisë civile për ndryshime të nevojshme përmes nismës ligjore për regjistrin kombëtar të të dënuarve për krime seksuale.